Është një nga personat më interesant që ka ardhur në të njëherë në emisionin ton. Me një karirë të gjatë muzikore, se fundmi e kanë quajtur djeli i shtëpis në Kosovë, sepse kudo që hynë rrezet e ti sjellin vetëm të qeshura dhe pozitivitet. Djaloshi me shumë profesione që u lindë në Gjakovë dhe u rritë mes Kosovës e Zvicrës, vjen sonte për të na treguar rrëfimin e ti plot knaqësie, plot sfida, por para se të vazhdoj, më ka sjellur një dhurat që deri më sot në emisionin tim nuk e ka sjellur askush. Përveç luleve të bukra që unë i adhuroj, e kom edhe perla originale me garancian. Faleminderit, Gjon, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Mirë se gjeta dy në i smoli. Gjon, fëmiria jote nuk ka qene letë, sa ka mundur të marrë vesh. Tregona diçka më shumë. Adelin të ashti din vitet të 90-ta që shion kohën, do të të dhe une, do të të prind e mi kanë dollë shumë herët në diaspor, edhe në kanë morë ko pas kohë me veti, edhe kur në kanë morë me veti, do të të ko pas kohë, do të të kam qëndru ndo është ta 6 mujë në Kosovë, 6 mujë në Zvicër. Edhe kam posë shumë ngesa, do të të gju, me mësu, si gjëfmi se du të më shku në shkollë, do të aty kam posë disa mungesa që më kanë mungu gjatë asoj procedure, atër dikur më bëllë dhe shkolla, shkolla Gjergj Fishta në Bishtazhin, kem bëllë një një vetë përshkak të luftës. Ka qenë, fëmëria jeme ka qenë si krejt në atë ko që kanë qenë njës të vitët 90-ta, do të të lufta, do të të tjetin se lufta ka fillu në telë të nishe normal, kuna kanë mshelë shkollat, kus kemë gudzu, do të gjona, e në Gjakov do të të në atë pjesën kemë posë dhe do të të njerëzit që kanë orë policia serbet, kanë kontrolu, ka posë. Ka posë shumë sajnë, fëmëria jeme nuk ka konë edhe aqë mirë, e kështë ato në atë mënyrën që i kom posë krejtë sajnë, të kom posë ma hongërë, me pinat, kuptimin, po ajo fëmëria që me lujtë, me posë, edhe jam qenë, gjithmonë kom qenë pak ma ndryshe, atër dy tre hopa gjithmonë jam konë ma largë, edhe
edhe diqysh i ndisa e në të pak ma ma ndryshe, ma edhe, edhe, ma ndryshe. Edhe që jem ka bo do të tëtë edhe ka pos bullizim në atë kohë tash në shushinja jo në Adim Krej do tëtë ka ende edhe ka ende do të tëtë edhe që është u ka qenë do të tëtë si që shumë shqiptarve në atë kohë edhe me shkollimin ke pasur probleme për shkak situatës pas luftës ne edhim pas luftës si ka qenë në Kosovë s'ka pas profesora, s'ka pas shkolla e tjera, e tjera qëfar më banë men nga jo kohë? Nga jo ku nuk moj shumë mend se do të thotë unë kam hik me 13 vjeç në luftë do të thotë. Aha, okay. Në luftë kam shku në Zvicër, ku kam shku atje atë do të më një herë tuk a dosht me hi në shkollë. Edhe tash për 2 vjeti me mujt me kry një zanot atje në Zvicër, se atër du shme vazhdu në zanot. Kur qkojsh atë nuk dinas me full. E ki një fara ure që vjen prej një luftë, që jem i traumatizum, edhe ti dush me vazhdu, dush me i dzonë ata që më nështë ajen të lindu në atje, ti dush do të të me gjithë një zanot, dush me qenë, do të të pëtë jetë, ajo jetë a hecë, me njëherë. Edhe ti dush do të të, edhe rritësh mes dy kulturav, do të të kimish qiptar, kimish zvicran, do të të, edhe do të të fillon, do të të, dyqysh, ndryshon ty ajo, krejtë që shka që ka ndodhë dhe i në atë pikë. As pak e letë. As pak sa konë është letë. Si për krejtë shqiptarët ma që kanë shkonë dhja zborë, do të fillinë. So ka qenë e fështirë për ty gjantë integrohësh në Zvicër, sepse ke shku një moshë shumë të ndjeshme, një moshë shumë e re, kisha me thonë edhe me nëzonë hapin, shumë fështirë. Atina ka qenë shumë e fështirë. Ka qenë shumë e fështirë se atje do të të, ata mucani këtu ishin do të të me, ku ta diur me markat të ndryshme, me sajën e ishin teenager, ti vjen për i lufte, fluk që shtu të prejmë për bol, edhe do të dhe kompleti traumatizum, se ti ki hikna për malin, a për sajën e sukur krejtë shqiptarët mo. Edhe, ajo vrejhe do të të, edhe kërkush nuk donë me nej me ty, sa ti edin, me 12-13 do të të njëri nuk me ndonë si të rriturit. Edhe fëmija më ndonë këmplet dryshe, kështu që i konë gjithmonë... Majë nënqmu? Majë nënqmu me gjithmonë atër që aty ka qenë edhe ajo që pëse arti dhe të thotë se aty e kam gjithë edhe vetë edhe aty e kam gjithë një mikë të ngushtë, sepse ki mujtë vetë dhe të thotë me forë, dyshysh me shprej, me shkru këta dio në gjanat të ndryshme. Ke thënë që lufta kalon pasoja edhe po thu ende të rënda njëtën të ndë. A ka ndikun muzikën tonë dhe këto traumat e luftës? Po, Adelin, kanë, do të të ndështë edhe që është një pjesë, ta shti e din shumë mirë, ti e din shumë mirë, do të të kikalu në për muzikën rock. Mirë, po të ki shumë fansa që dojnë me ndigju direkt prej teje, pra ndaj për të pësë. A pa në dherë, për të dytë në fanë. Më stanin, dytë kemi pak emocione. A ka ndiku traumat e luftës, se lufta ka qenë, e ke thonë që ka qenë shumë periude fështirë për ty. A ka ndiku në artin tënë, muzikën tënë dhe në gjitha artët cilat ti aplikon? Ndoshta që ajo është, e kom një farë akrizivitetin, ndoshta ko pasko e në kongë të mija, ndoshta është dhe ajo një pjesë asoj që më kam betë, sepse ndryshonë. Ndryshon dishka dhe ti gjithmon ki me pos dishish pjesë tonë në atë qatë ndryshimin. Po, e vërtet. Dhe me thonë, gjitha kemi këtë pjesën e agresivitetit që shprejhim muzike paske edhe ti. Po. A do të thot kjo që kanë këtë tuajën pak agresive? Ka disa se janë ndoshta pak ma ndryshë, sepse une kam ndosht sanët komplet, kur kam njësu në më knunit, gjithmon kam ndosht me bo qata që sa bo, e qata që nuk ka thonë. Edhe do më thonë, me bëndi shka t'ilë, sepse gjithka është po, nëse e shofim, janë po shumë sene, e me kryu di shka tre, do të kua kryimit ka kalu, të shështë kua e precizionit, mu bëndi senet ma mirë, sepse për mu ka qenë do të të nuk... As pak e letë për... Për gjitha që te i bënë? Për gjitha që unë i bëjë, po, kësha mbjullë që shtu. Cila ka qenë puna jote e parë? Puna jeme e parë ka qenë, do të të pikrish si frizer. Frizer? Po, si frizer, do të të... Zdisha që më bëti, Adilin, se edhe flioke jo diqysh artë, do të të... Ashtë? Nuk e di, e kam bënja...
pak e kam njona pece e poshtë që nuk është për mu, si shëndrugat shumë vogla, edhe ti dush edhe pak me dollë, me shuqinije, dënë me boksi, e, do të të njona aty edhe vazhdova me tjetër punë. Vazhdova të me tjetër punë me bazë. A ke qenë frizer për moshkë ja për femra? E, kam qenë për dyjat. Për dyjat? Po, po nuk e kam bërë shumë gotë Adelina, kam bërë diku një 8 muaj edhe... Nuk të pëlqeu? Ja, jo, nuk më pëlqeu Adelina. As pak? Po. Pse? E, nuk e di, Adelina, atë kom ka pengu shumë se tashti në vitin e porë, në Zvicër i merë 350 franga, dikun, rreth që aty sile, do të tëtë. Si i shumë mirë, i ma të porë, ti s'kishe shka me bosen. Po. Unë e pisha duhani, dhe gjithë të atë, nuk delqin asë gjo. Asë për duhan. Asë për duhan nuk delqin, atër anë një pota nuk. Nuk është se më ka pëlqy, se gjithë shka është ka është të bukur pëlqen. Po. Edhe, po... Mirë, po nuk i ka mbullu shpenzime tua. Ka, po, edhe basha jo ka qenë, do të të edhe me 5 majtë e gjys njëri me ndonë komplet ndryshë, jo si sa. 5 majtë e gjys ke fillu? Po, se që atër fillojnë, do të të jashtë. Okay. Do të cita kryshti shkollën do të me njëherë dushme një zanotit. Shumë mirë se po mendojnë të ne që është letë jashtë. Kështu që i tregona që me 15 e gjyse ke fillu punën e parë. Adrina, jeta jashtë për krejt ata që janë diaspora, diaspora ju duham shumë. Kështë adosht edhe ne me diaspora, më tonë falimi dhe që nga kërë gëtu me vita, Adrina, edhe diqysh po nga mungon bre shumë, se nuk po sjellë nga i se në të rej, se diqysh... Diaspora gjithmonë ka dosht, i din prezencën tonë, kam punu një ku organizator edhe në klubet shqiptare, një farë kohë edhe gjithmonë. E ke post garantume kur vi ka Adelina Ismaili që ta mbush do të thonë. E keni emisionin tash që si mësuese që të mirboll deri sot hin tri pape. Shumë për amor. Faleminderit. Hajtë se, bojmë diçka. Këngën e parë e realizove me ndihmën e nënës dhe vëllaut. Po. Kjo ka qenë fantastike, ma ka knaqë zemrën kërë e kom lexu. Nëna ta ka punu bitin, vëllau vjen melodike. A është e vërtet? E kena pos një tavolinë si gjithë shqiptarë që okay, i kena po. Adi kështu të pritjes. Edhe, e shtisha nënën ma bo me vëllau në bitin në alë qështu. E unë ka se ka rekordera, të kujtohet në të kujtë që janë konë. Që i incizojshin. Po, që më shumë i incizu. Ata bajshin bitin, une e nëjësha për funit avullinë dhe ushtë u ulësha, si fmi. Edhe e nëjësha kongën e bajshë albumin të më do të e incizojshan komplet. Ate javin tjetë e incizojshan të shumë në album tjetër, do të qështu ka shku, do të që kjo ka qenë... Sa mirë që familja të ka përkrohë, ka shumë. Po. Familje, po, më kanë përkra, po, si fmi, mo, kur të lipin me lujt mija, kanë erë dëshme dhe orë dhe jashtë vjetën, mija për të sot dëshirën. Pse nuk e vazhdove shkollën e kulinaris, kuzhinës? Nuk e vazhdove, Adelin, se janë ishën në nxesë në ura nëmë, po në ishë dhejnë dy, prej dyve dhejnë pe, në gjashtë të gjysë shkë ishën shpi, prej gjashtë të gjysë u këtë isha apet, edhe po në ishë dhejnë anë një mdhej. Se njerëz darkën, do të të mja ushtru njerëzve që e vinë më hongë. Edhe Adelina, shkojke ditë ati nuk dishe sanë që a ki bo. Po. Vishë ti që ato dy orë, jo shkova në shpi, jo anë, jo kënej, jo dola me një shok, e piva një kofët, shkojke ditë apo bon kërsan. Edhe ata ndërpreva Adelin se edhe që shmo thonë bre, ato fritëz, ato mi fshia, ato gjonat. Së që, a? Së përqeke, a? Jo, jo, edhe era më vike. E na që i fshin ato njëtë në grotë? Jo, jo, Adelina, ato shmë vlasin për një punë që ti ka 8 orë në ata. Po, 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 edhe do të da etike në për tjesha, në për... Krejt, do të të 2-3 ditë nuk të eket, kur ki post lirë, edhe 2-3 ditë qëkëshin, edhe që e duma e kuzhinës halot një eke. A të përqen kuzhina? Po, unë zi gjithë ditë, gjithë 2-3 ditë zi, di me përgatit, nuk dina me bone mërkulli, po, që si gjana që janë, do të të nërmole, a hos vecërone, që si di, po. Multitalent. Grupe ytë i parë muzikor quhej Boy Band. Po. Qëfar sukses e keni pas, e i keni pas disa? Adelina, i në akon shumë të ri, edhe e patëm, e patë akon një farë talent show që lip ke njerës, dhe të të këngëtar. I kena pësim me një grupë, i në akon tre, dy shqiptar, edhe njoni ashtë kon më duke, ca kron polak. Okej. A konë shumë interesa... Jo, e Romanisa. A, Romon. Po, Romon është konë. Dyqysh e patëm njës, patëm bo do konë, do sene.
ata vazhdojnë jetën komplet ndryshe Adelina, unë asnjëherë nuk u tërsova, do kurse më nëllë dhe ta shkërbisha, kërisha, ma bojnë, kurse nëllë të prej atërë, shi që tu e ndru edhe tu besu që një ditë ka mu bo realitet. Ti pe din, 14-15 njëri ka shumë andra. Shumë e vërtet. Edhe vizion e ki, edhe dhe më thonë që ata do të njoni është bo mjek, njoni dytë janë baba shumë të mirë, e profesionin nuk ja di, ky është mjek njoni, edhe bashkë që ditë që mëse dyqysh unë e kurës jam në allë. Gjithmonë të e provu dhe i sa të gjenë momenti. Ke punu në diskoteka? Po. Qëfar eksperienca ki prej asaj kohë? Garant punë e fështira? A kohën eksperienca shumë e mirë, Adelin. Unë e du kontaktin me njerës. Kom shep me full me njerës, kom shep me nejnë me njerës, në muaj, gore, me kesh. Po, najs është kohën. Najs është kohën, të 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 si gjithë e ri, ma që dënë ka pak me vitu, kështu edhe me lidh pak me... Knaqësin, me punë. Po, kam punu, kam a jarë, ka qenë shumë najs. Po, më do shta mbjerë në ajerë dhe në ajerë njëtë më punë, ose kur si dihet. Po, e vërtit. Kështu që kam eksperiencë. E ki një eksperiencë ma shumë njëtë. Sa e fështirë është me orritë në diasporë. Je këthy në Kosovë dhe ke takuar një vajzë me të cilën e ke kalua një romansë të bukur. A në thua diçka më shumë për këta, po? A është teme ndaluar? Në Kosovë... Do të thotë, kom të aku dikon, jena kon lidhje, do të thotë, se në njofë prej vitin 2001, në vitin 2008 kena vendosa të mu lidhë bashkë. 7 vjetë? Po, 7 vjetë jena kon, jena njoftë, edhe vitin e funit akon ma intenziv para fjesës, 2 vitet e funit kanë qenë ma intenziv, edhe ata kena vendosë me bo bashkimin familjar, se i thojnë zicër, edhe e kena bo dhe jena martu, do të thotë, edhe kena kriju familje. O, sa bukur. Diçka ma shumë? Diçka ma shumë... Grune kom shtatë zonë, e mërëzë dhe njerë mu bo bo. Urime! Urime, urime, urime. Kështu, kena një jetë shumë qetë, shumë qelë, shumë najs kalujem në vjetë, kena harmoni, ka shumë mirë kuptim për artin temë. Se ti e din të se me pos një partner që ta kupton artin, është shumë problem. Sepse artit është aj vetë është, ti duesh me ndosh, ndosh amë kishef ti, do thot, me bona i skem pak ma ndryshe ti, se ato ti veç andrën tane për realizat dhe vizionet tua që i ki po me një ku. A është ma shtirë për ty a për to kjo puna e artit? A është ma shtirë me qena e kuptushme për ty, a është ma shtirë ti mi aspjegu asaj që shto duhet me bo që shtone, që shtoj që? Asë njëherë tja dilin nuk duna mi aspjegu, se adin pëse ta shtirë nëse e shohim për ma shemull, Brad Pittin, që duhet me lujt një rol ku ndoshta duhet me lujt një skene erotike ose dishka, aja pet është me Angelinën apo me X-in apo me Kanashtë, dhe dhe është vetëm profesion dhe të të dhe në kitë pjesë o shumë profesionale dhe ka shumë mirë kuptim. Paske shumë fatë. Po, shumë fatë kam, vëzëm, gjithë seksi sa gruja ma mirë atër e kam unë. Gjën ti edhe një baba i lumëtur, qëfar është Gjoni si baba? Adilin, dhjetin që në kanërë unë jam kështo ma janë shaj, kur danë me lujtë të rivanë në najsanë unë. Në me tonë jema liberal, apo? Po, jam shumë ma liberal. Gruja është pak ma... Po, në aske miqore. Unë e dishesh, më dhe imet pra Adilin që shme thonë, ajt, babi s'ka dhe ertë, e lasëraj pak ma shumë. Kukubre, krejt babalart janë të njejtë, krejt babalart janë të njejtën. Nona duhet më bëma sa në i gjahila. A ke qenë ndë njëherë në prangat policisë? Po, Adelin, disa herë kam qenë. Edhe ma keshja akon kër në Kamboqa. Në Kamboqa? Që në Kamboqa? Në Kamboqa më kanë arrestu Adelin në gohë, akon shumë interesant se isha me mor vizën e Kamboqës edhe ajo më tha, provu, tha se ka njëherë, tha i lojnë, tha njerëzit me një aty mrena. Tha, se në atë Kosovës nuk im drejt me posë në Kamboqa mi. Po, po. Edhe une hajta shta provoj, thash për një gjysore, fluturoj shatu, shkova Adelin, une olla, edhe kretë një aqyra kontrolin pasaportën, ma marrin temën të Kosovës, në listat e terroristave ishim na, Kosovarë.
në Kambodzha na punishim si terrorista. Tash nuk e di a është influenca e Rusis, sepse Rusia janë shumë afër tyne. E tash nuk e di ka vjen influenca tyne, po na punifshim sukur kriminela, sukur terrorista. Edhe të m'kapit mi lidhin durt, edhe jo për para, po për mas, e të m'nujnë në aeroplanin e njejt. Edhe pra me nju, ta shti, krejt ata njerës ishen aty, ata krejt njerës ditë këshirëshin. Se që më thëmë pranga t'jen pak trona, dhe njerës të jip në aeroplan për nga banë në i sëmë. Para me nujnë i far kriminelit ma. Po, edhe ka rikën e parë. Edhe i fundit me hi, edhe krejt njerës, ashtë aty s'ki shka, bo vish këshirë kush po jenë, kush po delë aty. E Adelin, kërkush aty anglesht nuk din. Edhe anglisht e aty në ashtë ashtë të mërshme, se nuk mund është asë mi kuftu. Hinja, delnja. Askush nuk e di këpër shka në kam pahet. Kam ne aty një 10 orë, atër anë i kuptu, thash, o, vesh kom shku me po natyren, se pëqen shumë. Thash, se kur shpar interesis kam jetoj në zi, se thash, ka për në jetën me këtu. Me mo parë. Po, e qka o të qënë që pëllu pasel ka bërë? Po, kanë kujtu se nuk e dita shosht që është e politika atje. Garan që është e politike. Qysh reagove në fund? Në fund, ma hupen ditën e se ti bedin përshimi t'i ki ditën njëve. E ti qësh ma hupen që atë ditë shumë jam kam bërë nërvaz, po e kalu me adin mos e shkoj ma shumë. Po, mu e me t'paramendu ty nërvaz. Aha, jo, kam, adinin kam më dhunë në moment. Pse ka shumë dalim gjonin s'ken edhe gjonin jetën private? Ki shumë dalim, unë për qenë shumë kër njerëzit e ndajnë jetën private, pre jetës s'kenike vetë, e kom shumë të ndame, e kom pas gjithë. Po, po më interesan, pse ki atë shumë dalim? Adelin, nuk e di, që shumë tonë, krejt që të konë, krejt që të sajnë, shka jem ti ishit që të ashtë qëtë kohë, janë bo dikun rrëth para 2001 shenë do të prej 2000 nishës e ma vonë, dhe tëtë. Këto krejtë janë, qësa në shkajmë t'i bonë, që ashtë të veshën të uri punu. Po. Jënë të uri punu, se dhe të se jem t'ja bonë, dhe tëtë veshë mja për 7 kohës, se këto kanë egzistu ma heret prej mije. Po, të këtoj, ti po i ripërpunon punime tua. Po, dhe tëtë, me një farë fjole, edhe disa për i dzeri, se nuk i kam dzer kur, dhe tëtë, për shemë kongën e jetës, e kam një e kam prijetu, do të të kërgjushja ime ishte gjallë, dhe ku unë më shefsha ta jo, dhe ajo më thëjke, do farë thonje shumë të mira, do farë, kanë qenë si poezi të asoj, po nuk i moj shakrejt mente, një pjesë i kam integru në Kongë, për shemull. Zdia të linë, gjithka që ka ndodhë më mu, nuk është rasi, po nuk po dibre, shumë që dheqë ma të linë, kanë e më doke që jam në anër. Pse? Se dy qështë krejtë sani ti kom po, unë e kom po që një ditë kom u taku me ty dhe kina me pos një bisek. A po? E kom pos dy qështë në atëfar agendën, ju në agendën, po dy qështë si mendime, kam pos që unë një ditë kam ullu në paratije. A mos e kur do tjetë ajë momentu, kur se kom ditë? Gjënën e mu, unë ende, edhe pse i kom një 37 vite e karierë, ende më vjenë marrë, kërëm fëtë i kështë qështë dhe veç këshyri me ndru temë. Po du me të falenderu për shpirtit. Tregam e përmende gjyshen, a ka pas ndikim njëtën tënde? A ka ndiku ajo njëtën artë? Do thotë që ajo pjesë ka qenë të cëla më ka thonë poezit mira, për shemull, kur të nabin dhomet mall, e të nadalin rrudhat mball, e të nëzerin për dyrë të borit, e të nëqojnë të gry kavorit. Në përqafojnë, në japin një puthje edhe jeta vazhdan tutje. Janë këtu disa vargje nga tasoj, që unë tash i kom shtin kongën teme. Edhe... Sa e fail, Gjan. Po, filozofike, Gjan. Ashtë shumë, se të thëtë, na mështë jarëm njerës të vjetër kanë posë eksperiencë, të thëtë... Po. Eksperiencë kështu që e kanë përjetu, amo jo eksperiencë, atë është të kërë kina në digitatë, se i në Google edhe i këshyëm krejtë senet. Po, ata i kanë posë përjetu me. Ata i kanë posë me përvoj. Ka posë influencë gjyshe jeme, po atë linë të jetin që shënë konë njerësit për para. Po, e vështë. Shëqënia ka qenë shumë hapa masë për shkak të që shënë akonë do të... Okupimit, varfnise, gjitha. Po, e gjitha gjanove tjera. Gjithat këshijave që nga kanë ndodhë. Thank you.
tregona diçka që kërkosh nuk dim për ty një sekret lugatit. Koko. Ka shumë Adelin, zotire, të një djanis. Ani një të letë, tregona. O, nuk përdi. Thoj të dorë si urej shumë Adelin. Pse? Që, Adelin, që është sa sekret se i shumë. Shka dujt për. Po du më ta, jo, po diçka që nuk po du më tonë si sekret, do të që edhe më pengon pak. Që ta, do të për shok, shto si sekret, edhe nuk i duhish. Shpesh herë bilinoj dorë, sa që sa më zumë, rejt. Kështu që ajo me ndo shta është një sekret që mëj me ta jam. Shumë interesant, hera parë që i pëndigjoj. Qëka të frikson mas shumë ti? Adelin, lufta. Lufta. Lufta më frikson mas shumë ti, sepse e kena përjetu edhe një 12 vjeqor me përjetu luften. A njëri kur s'ko më konë normal? E vërti. A, po kupton, se na do të me ishu në për trajtime, në për... E gjysa poplit në Shqiptarë s'kim pos asni mas luftë të tëtë. S'ka pos kë kush në i trajtim psikolog, sepse i në konë shumë lërë psikologi. Tashme, nëse flasim dë vërtetën, ka pos qendra trajtimi psikologik që kanë ardhë prej, po s'ka dasht me shku kërkosh, po sa qërështë mashkoj të na nuk dojnë mu trajtu psikologikisht edhe kjo është problem në vetja. E kishe pas ti problem me pas për shambull në trajtim për traumat e luftës. Adelina, une jam konë 3 mujtët në psikiatri, i mbyllur, edhe... Për shkak luftës? Jo, ka pos edhe tema, do të thotë se në psikiatri kur qkojsh, ose një por që të vesin, do të thotë, kur ke lindë, edhe në qatë kuën që je. Edhe të thotë, cëla ko ka qenë për ty ma lumë tërta? Cëlat vite? Dhe janisin, do të thotë, të i bo. Edhe fillojnë ato me bo një farë... parametri, kësha më thonë, që e ta bojnë krejt jetën parametri, dhe të thonë cëllin vit je konë maj ljumë, të prej cëllës ko, shka ki përjetu, dhe të thotë, edhe ka qenë, dhe të thotë, gjithë shka për mu nuk është konë, unë i kësha propozu krejt mashkujt me shku të psikologi, vetëm për një sen, sepse Amerikanët nuk janë budol, nuk janë, gjithë njoni e konë një psikolog, sepse aj vetëm mundet me të regu, dhe të thotë, rrugën që shë kishë vonë ajë dhe një mendim për i si është mitë, beso Madelina se në shpesherë rrajmë njoni tjetërin, se kur të ka mune ty shohë që ti ki frikë për më konë drejtë, se që shë më thonë, s'ki shëf me më lëndu, ndo është ta më thonë në ty se i kam shtu 4-5 kile, jo, jo, shumë najsë për do këtë, më nështë ta duna më të najsë pëse të kam shohë që, që shë më thonë, s'ki shëf me lëndu me një farë kuptimi. A kishë e rajtë dy konë të gjënë? A ke rajt në krejt, gjitha majmë në është anaj e njëtë, që në që, alo, rajnat vogë, Adin, jo që jam rrugës, e më në është anaj e më gona, alo, në gjvej, do të rajnat që nuk e dëmtojnë kërka. A janë rjetet sociale bot e rajshme, apo bot e vërtet, se ju tritë e dini shumë ma mirë se sa na, për shambull, unë jam të merë me rjetet sociale, unë veç për profesion, postoj. Unë jam komplet njëtë, sukur ti. Qështë me thonë, Adelin me 40 vjeqë, e ta shune ku përmpisë njës a kisë në pëqet, për jabaj për kësë të qipja për 14 vjeqë, a që qëri për dokna. Së po dibre, dështë ashtë një pjesë na, nuk e kemë posë rostin me komuniku ma herët, nuk e nga rritë me ta. E për atë arsimin është a kena pak ma vështirë, se dhe sot pëllipet shumë, ko, po të merë edhe shumë ko, e kur t'je familjarë do të të kishë sa në shumë ma të rëndësishme sa ajo, nësë mujë gjithëtit me bo ka një video, edhe ajo video, po të lepë shumë ko. Me editu e me ndreqë. Me bo, jo, kështu, jo, ashtu, edhe jo me konë trendin e fundit, e jo, këtu, dishësh këta që nuk kanë fmi, e nuk kanë, do të t'janë të ri, e nuk kanë obligime dhe bëse që ata që janë rritë me botën e kompjuterit. Unë të edin, nuk e din Prishtin që shashtë kanë, ama informatika ka arë shumë vonë. Po, vonë ka arë dhe këto. Unë bësaj që ti i kemë su vetë, ato që ka kemë su. Vetë i kemë su kërinë. Se nuk i posë në shkollë. Jo. Unë e kam posë një vjetë që kam, jam marë pak me kompjuter, se pa ti edhe atje atër, po a shumë e vëndshme internetit e na. Jina ato generatët e funit që... Që i kemi marë. Me nështë a vesh pak i kena ro për skej. Që asoj fushë. E këta që janë rritë sot, këta të bëjnë një video, e këtu gjonat, e këtu, kur më të një shtinë një filtrë. Bjalli e më 5 vjeqë po bëmë video për TikTok, imagino, ta shumë nësë di asë ka është ajo. Gjon ke qenë në një reality show ta shkohën e fundit. Tregom, ashtë fështirë t'jesh pjesë e një reality show të në Kosovë? E jo, Adelin, nuk ka konë heshtë. A izolimi, kushtet? Që shmë të në delin qdo dit jeta njejtë, jashtë.
Njejte. A, ka, ti po flet për jasht? Për jasht, të thot. Më ka vyt një farë shkëputje. Po. E, më konë vezbra, hajde. Apo këpëtan, dyqë më s'më prej që ati veni, se jo a nej, jo kënej, krejt. Ti di që është jeta e përdiqme. Rutina. E, mu më ka vyt një farë shkëputje. Më konë vdo një herë, një atëra mujve zbërë me dy vjetë, kështë do adin. Edhe, une, krejt ata që kanë mundësi një kësha thonë më shku, është një eksperiencë, kur së kësha dosh me nëru me kursan tjetër. Të me thonë të pëlqenë? Shumë ka pëlqy. Edhe kësha po që me vazhdu, më së kësha ftof në mushni, e kësha vazhdu. Ah, okej, okay, ti ke pas ftohje në mushni. Ka pas ftohje në mushni, edhe për atë arsye edhe më dasht në spital me 48 orë, do të të datër mas 48 orë nuk pranuat më rikthyja pet. Okej. Okay. Edhe... Në tonë, kjo është arsia pëse ti ke dollë prej aty. Po, pëse unë e kom dollë prej aty hit. Do të thotë që... kisha shku dhejnë fund, që shakon fati aty, se si dihet se që shkon, se është një loj. Po, kështu për shef, do të thotë që jam kisha nej, se kam posë mërzi, kështu do të thotë najsan. Gjithë që i kam pyet për ty, deri sa po e përgatisja emisionin për ty, ju kalon shumë për shtypje Gjoni, që ngritej herët mëngjes, i a bën të kafën vetë vetës, edhe këndon të këngën bum, bebe, bum. Këndon ma fa, bum, bebe, bum, bebe, bum, bebe, bum, zdu me flej në gjum, bebe, po du me ba bum. Sa bukur po këndojsh. Faleminderit Adelina. Jo, rol këta që i kanë kënë këte mira, aknojnë bukur live. Faleminderit shumë, Gjon. E kom lexu diçka për ty që merresh edhe me filantropi. Edhe, a është e vërtet që media tona në këtë aspekt shpesht kanë anashkalu? Media tona me filantropi, bamirësi. A, bamirësi. Po, Adelin, kom një mu, është mirë një, kur mundet me një mua, Adelina sa ma mirë nuk ka, do të të se nga krejti nga njerës, Adelina, pra. Edhe me mbështit nga njëni tjetën sa ma mirë nuk ka. Mundona, mbrenda mundësive, që shkira mundësit, kur kam nëjë mundësi me plët dëshirë, do të të e boj, pas një interes, ose diçka, sepse, që shmë thonë, bra, Adelina, sot je dhe pak si, jo pe ban veç për famë, jo pe ban veç të adin, është, do është më konë gjithmonë dishysh e nuk po di, se shumë ka pos kesh përdurime, gjona, e kuptoj me një pjesë medjen komplet, do të thote, po, s'po di, gjona të janë qështu qështu janë edhe, ka njëherë po duke mi respektu gjona qështu qështu janë, apo dhe në... Definitivisht. Po. Ka nga Boom Baby Boom, Boom Boom, ka pos një sukses të konsiderushëm, ka 1 milion shikime, ama shumë, ka të erdhë inspirimi. E, Adelin, konga... Oshtë shtirë me najtë në një ambjent bëllën edhe me knu për bum. Jo, Adelin, kjo konga është bon vitin e 2000... Pra 6-7 vjetëve, apo. Oh. Po, edhe, Adelin, jem konë të punu si... do thote, kisha një magazin aty që duke me mbi këqyre, që si gjona, edhe në lef të shku kjo kongë. Kjo kongë është i gjizu që shtu me WhatsApp, edhe ja kam që zonit, se s'kesha ku. Kongë nuk e di që shërda i sukses, sepse që shmu thonë është kongë kështu. I gjizu me në lift, do të të. Njerëzit e kam pëlqyr shumë, gjithë që i kam pyt për Gjon Karrica, në më kanë thonë, oh, bum, bebe, bum, bebe. Do. Edhe ajo skena ku ti e pin kafe në mëngjesit, fikal vetë, edhe këndon kongën, ishte shumë natyrale, shumë e bukur. Jam konë shumë nërvoz që aty atë linë. Apo? A ti pëse jam konë shumë nërvoz se një ditë para, do të krejt grupi u qënë kundra mije. Krejt banur të shtepis. Edhe, e din ti që që kina nazanot, ka njerë mu mblidh krejt kundra njonit. Edhe, që ajo pa të ndodhë një notë para, edhe një sëtë, une, vishë jam ljosi gjithë ditë, jam bogati, i kam vishë që të tjesha se i kisha në planë. Edhe, a mo tjera të sanë e se janë konë i sekret, më kanë pyta ashtë konë e përgaditme. Asi sanë sa konë është përgaditme. Unë e kënë gjithë më në gjesë. Ato konë këtë mjë, unë e gjithë më në gjesë i kënaj. Vishë se në shpitem i kënë me këtë të veshme, do të tatë. Kështë që për mu nuk ka konë, do të dishka e kam bo si gjithë ditë që e bëjnë shpiteme. Së po di, ka qenë një moment fantastik që kështë po zmonë, ishtë kom përë shumë i famë shumë këtu jashtë taj moment. Po. Adine, prisë mërë që mi disa në skuptonë qka ka bëhet. A përfundimisht je personi më interesant që ka qenë emisionin tonë, pa tjetër se duhna t'jap edhe komplimente për dukjen. Falim e djetë shumë, Adelina. Po dukesh
fantazie, zote. Gjithashtu më dhe ti. O shtera po që më vesh si mësuse, e po më dhimë është që po ta prishi pak hjeshin. Ja, ti vesh më andresh, Adelina, të leut, da. Hajt se di që po dokna, të kanë quajtur djeli i shtëpisë. Ka dvjen ty gjithë këj pozitivitet, a është natyra, a është edukata jote, apo e stimulon vetën, apo ndoshta që i rritë në Zvicër, se ju të Zvicër si një shumë pozitiv, unë e kom burin që mu ka rritë në Zvicër, o shumë pozitiv. Ndoshta tona ka pak, Adilina, nuk po di se, amo, unë edhe në familje temi e maj busjeshme, zdi, bra, Adilina, jeta është shumë shkurt për me vujtë, që shumë thonë, nuk... jetovla jetë, në qashtu qështë, në qashtë, në shkatë për plasët për para, dhe është në gjithja për qafu, a mira, a kesh, do të merë, vazhdo jetën, se s'kena shka munal, sepse anë shumë shkurt. Sa mendimi bukur. Edhe krejt njerëzit që janë të nga po jetoni vla jetën, se kur si djetë. Po pra. Kështu se të kena është mi sa ma shumë, të kena mendimet mira, gjona që i përjetojmë, sepse në tjetë veç ato mendimet e mira kena mi po, nuk kena me po tjetër sen. Mendoj unë. E vërtet. Gjon, me pas mundësi me këthy kohën, qëka kishe ndryshu? Shumë sene, kisha ndryshu. Shumë sene. Shumë sene. Qëka? Kuma njobile. Adin, kisha po që me shku në shkollë si gjë fëmi tjetër, me pas atë mundësi me shku si gjë fëmi tjetër, se më ka silë shumë probleme një të nteme, se Adilin, kur një fmi nuk e ka, nuk a ka mësu diqka me bo prej së funit, prej së fillimi, dej në fund, kur një fmi ndoshta, ti e din që shënkon edukata shqiptare që nga ka mësu. Njona të nga ka mësu tri sene, mësë me vjedh, mësë me kushnu, edhe mësë me vra. Mësë me vra. E që tu janë konë do të të dusajnë e që nga kanë dhonë, a mo që është do të mu ullë me një restaurant, cëllë lukë do të me e morë, këtu nga krejt i kina zbulu vetë, krejt shqiptarët e viteve të 90-a. Dicysh, që ata dhe për atër si ju thëmë krejt njerëzë që fëmis, do të me lënë vetë me nëjë shtratin, mi mësu vetë me hikë, pjotën e këtu gjonat, sepse që atërna du të mja njës me eduku një fmi për me bo një gentleman të vërtjet ose një femen të fort. Prej filimit. Prej filimit, sepse dikur është shumë vonë. Me mësu prej filimit me bo një shka e deri në fund. E që jo do të përshka këtë mungesës shkollës, më ka sjellë shumë probleme njëtë. Se ti ki atër do të pjekët, dyqësh, i kom dikun një anë nishin kong, asë një asë ashtë të përfundume. Se? Qësh më thonë ati lidhë, i ju bësh të ishin cene. Se që përcel, këtë jetën komet përcel. Që edukata që ta je prindi, që ti e mësën, do të e prindë të janë konë shumë, do të të angazhumë, do të të ti e din që shkanë vjetë shqiptarët arme për para, që shveshin policia të nga kontrolu një në që akuva ashtë konë normalë me të kontrolu gjithë 3 mujë. Edhe nuk kanë posë kosë, u duke mi ushtë që u fmitë e ke posë, akonë familia modhe, e se spinoj asë kuna fajë. Po, jo, nuk mundemi mi fajsu e vërtet, se kanë kalu në për luftë edhe ka qenë... Akonë se do ata që shështë konë. Edhe që ajo, do të që ta kisha pas qef me ndryshu që më shku në shkollë, më konë një herë student i Prishtinës kisha pas qef shumë. A po? Po, shumë kisha pas qef më konë student, me ndosë dhomen me cimera, sa në vendet, dishush, që të sajnë kisha pas qef shumë mi përjetu, më shku u shtarë kisha... Ndo shta nuk është dvonë? Ndoshta nuk është dhe mua? Jo, Adilin, ndash nuk më më vëllë se mërë, se që shumë të thonë. Se mërë? Jo, Adilin, ndash në kena, i kam dhe vjetë, gjënë pak mara atje, ma që të zije, që shumë të thonë. Më burri ma boni para dy ditë, dhe a hina fakultetave të shani. Kështu që së është drevonë, gjënë hajtë që ti mundësh, me të pytë, me mujtë në Big Brother me kry, me këthy kohën. Po. A qëka kishe bo ndryshe? A ke ka bu në ikon? A me ndonë këti që kishe bo diqka pak ndryshe? Jo, asë i sanë s'kisha bo, hësajnë. Kur gjë ndryshe? Adilin, une besoj që përshkak që kjo thomë, apo që shumë thomë. Nështë ta mi rujtë ftofjes, mu shknive pak ma shumë. Bo, që ta ke shumë, bo, se kërë në dëshojë pitë sigore, jashtë të dishtë ftoft, e më ndoshtë atë që jako një shkak tak që më ka siel aty, po a kështu më përgjësi e kam pos një kohë fenomenale, gjithdo sekundja më nu me, se që më thonë, Adilina, ti gjithmonë ke ndru më qenë televizion ose diqka më artë, edhe tërë mundësia më konë 2 mujë, 3 mujë ditë, ajo konë një onër jeme që puralizohet. E vërtit. A konë shumë najsë, edhe ju thamë krejt njerëzit që kanë mundësi merë një pjesë, është në të ditë, është diqka shumë e mire. Me konë ke kalu mas miri aty brenda në Big Brother?
Adilin me krejt kam kalu mirë. Me krejt mirë. Me krejt kam kalu mirë. A e veçon dikon, a e ndon dikon? Nështë atë dikusht ka pëlqy pak ma shumë? Mu ka pëlqy Gresa ma shumë. Gresa. Gresa, se... Dicush një femen e pasher, i dhe ke gjona që ashtu, nuk e di, Gresa më ka pëlqy ma shumë ti. Okej, okej. Edhe stresi. Edhe stresi. Edhe stresi, po. Okej. A do t'a përsërisje këtë eksperiencë, a do t'hyë ndoshtë ando një tjetër reality? Ja, ati një se përsëri. Jo. Ja, se përsëri. Bol një herë. Bol një herë, a, okej. Bol që t'jo 14 ditë. Nuk jetës kur si ditë, shu që nuk përdu me përbil me një jo, se kur si ditë. Po, që të ashtë për momentin jo? Për momentin jo. Jo, se të mungon në dishka. Të mungon, se që shmë dhona dhe s'ki telefon, s'ki zona, gjonat se i niti gjitho ditë, nuk i ki ma ofër. Edhe ti e vrenë, dhe që është të putë mungon dhe shka. Kone shef fitues, Gjoni? Ashtë shumë vështirë. Lugati? Ashtë shumë vështirë. Ashtë vështirë, a? Nuk e di ndoshta stresin. Okej. Stresin se... Stresi ka kalu një ko shumë vështirë aty mrenë. Edhe pësaj që e meritanë. Okej. Pse s'ke qeni pranishëm në projma, mduket vësht një ke qenë? Në projma kom qenë, vësht një kom qenë, dhëtot, edhe... Po, Adelin, nuk e di, unë jetoj në Zvicër, edhe më orë në Kosovë të ashtë, nuk jam ashtë spontan që mund është më orë me njerë, atë në një keshë në për doktorio, në për sajnë, qështu qështu është procedura, edhe dyqysh nuk disha... Do të të produksionit së më ka thirë dhe nuk e disha atër anë i më thanë, atër e kuptova që mund është marë kur dush e ki dirë në hapt, në gjithë prime, edhe po zdi tjetën 2000 km largë, që shumë tonë, është pak, dush një varë organizimin një varë, me di pak se edhe kur vishë kisha mikri edhe dy pune, vetëm kjo ka qenë se produksionit është fenomenale dhe Falem dhejtë shumë kanë qenë, adin s'kim posë nga dishka t'ilë në vendin tonë. Edhe me të vërtit kena posë nevoj për një reality show, ose një skenë matë mollë dhe dishka, nga ka mungunive shumë. A ke posë në një lojnë bështetje nga produksioni? Nga produksioni? Produksioni ka qenë shumë lojal, do thotë, ju nuk kanë bështetë, po bësoj që ka qenë lojale si me tjertë, edhe tjertë i kanë i kam bështetë dhe tjertë për ishona për intervjisa që për japin apsina, gjona, shumë, jo, nuk e kësha thonë. Ka të erdi ideja të bësh një këngë që do të quhej Lugati? Lugati, kjo konë... Ka erë kjo ide ka shumë spontana, Adilin. Qyrë? Pikrisht, jam konë të Antonue, këpë së bëti... Po, kom punu me Antonin. Ati jam konë. Edhe ma kanë shumë mikrofonit ashtetin dhe veri që shëko aty. Edhe jam konë të e prit dhe i sa të marrë rëgullon mikrofonin. Edhe jam konë të thonë, a jeni gati? Se po vjen Lugati. Edhe më tha që kja është, a shkonë shmit. Jeni gati, se po vjen Lugati. Edhe që aty ka fillu ditë gjithë shka, se unë isha dëshpru një 2-3 herë në Kosovë, kisha o bo kongës gjona, e isha dëshpru shumë. Edhe po këthejna dhe nuk disha se në shka me bo, se muzikë popullore, të manë popullore nuk dëhesha. Unë e allo, do të të me prudin shka të re, allo nuk ishin gati njerës. Dishyshe, nuk i di kjo muzika elektro, deep house, e këtë gjona që janë underground, endë nuk ka pos këtu në Kosovë, a është muzika hip-hop e cila dominon, a është muzika... Palava, muzika pop ka hu pak, nuk e di pëse se... E vërtis, nuk është kultivu. Nuk është kultivu. Se kanë bo, s'kanë desht me bo, se ka ma pak fitim. Po, edhe akon shumë vështirë me bo dishka me gjithë një farmije si që... Po, po. Dyja do tëtë edhe me pru dishka tre, me pru një lojt një rrume pak ma ndryshe. Mirë, po, e ke sjell. E ke sjell edhe parim ndiri. Gjonë, cilë është mesajët për fansat? Lugat nuk po me me thonë. Mesajë e më përbotë, zëtë Adilina është i dashnije, pa përshkru me që shmë thonë, se zi, e i dua shumë, edhe nëse du të kam supportin të ujë, dhe të ishte mrekulli, zi. Njerëzit duan, Gjona, dhe besoj që du të kesh gjithmonë supportin atyre që të njohin. Ashtë e pa besu shumë, Adilina, më vjenë shumë kesh, se
Nuk e di, është një dashnie pa përshkrueshme, do thot në tretë mëngjesit ose në dytë mëngjesit me dashur dikush këngën tonë të ja nis punës, forazhi në është e pabesueshme, jam këtu për jetu gjana të mrekullueshme. A janë lot gëzimi këto? S'po di, janë nuk di as vetë me të përshkru se çish më thon, se kam besu kur, e kam besu që një ditë kam marrë momenti jem, po asnjëherë nuk kam besu që Ne jemi gjumë tërë që të jemi. Me këtë numër ka që të malë, do të me të ngu fëmija, 5 vjesh, edhe me të ngu një plak 70 vjesh, adin adinin tash nuk e ka gjithë artist kënaqësinë me e përjetu këta, janë shumë pak të ata që e përjetojnë. E din t'i vetë, që t'kanë doshtë krejt popli, do të prej fëmijëve dhe i madh vjetrin, edhe këta nuk e ka gjithë artist. I kanë, do të të klasifikume, bani i pop në gonë, veç ata që në gonë i popin. E kanë ata, e me bani kong himen, që ta dini ma dhe i vogët, se konga është himen, do të nuk është më konga, atë në një është himen, se kur ta dini fëmi edhe një vjetër, me ta kënu konga, atë në do të besoj që s'kam ku me arrit ma shumë, që shme thonë, për një artist je komplet, dishësh, i plëcum. I plëcum. Ishte kjo storia e Gjonit që nasolli plët të qeshura, momente të bukura, por edhe momente shumë emocionale. Një muzikanti talentuar, një tregtari diplomuar, një kuzhinjer i suksesshëm, por mbi të gjitha një babaj mrekullueshëm dhe një burr që do ta donin të gjitha. Ne lutemi që ta kemi Gjonin sa më gjatë në jetën tonë publike, sepse siç i kanë thënë, ku hyn Gjoni veç diell sjell. Unë mishtemi, ju falenderoj që ishit edhe sonte me ne. Ne miropafshim javën tjetër, Gjoni, shumë faleminderit. Faleminderit për juve, gjithsesi ma jep edhe dikon se pasardhë me e kisha falendëruar shumë afër ditë pa çaroden. Kisha dosh me i dhonë shumë komplimente, faleminderit shumë që më ke qëndru afër në atë kohë që jam kontë smut, afër dita jeni femën e mrekullueshëm dhe jam shumë i lumtur që jo veç femnat kosovare janë të bukura, po edhe me të vërtet shumë punëtore, edhe shumë të zojat, dhe jam shumë i lumtur dhe në mbështetje krejt femna, ku do qeni, mos e jina në prag, të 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 marsit, të të marsit, faleminderit. Ju përshëndesim gjithë të femnave. Faleminderit, Gjoni, shumë faleminderit. Breaking my heart, you're leaving, and baby, I'm grieving. But if you wanna leave, take good care. Hope you're making better now, thanks to wear. Let another night, things turn back out there. Beware, ooh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by. Just upon a smile. Ooh, baby, baby, it's a wild world. Always remember you like a child girl. You never seen a lot of what the world can do. And it's breaking my heart, too. Cause I never wanna see a sad girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you make another night, friends on there. Then another night, friends turn back down there. Beware, ooh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile.